Jemi këthërë në pjesën e dy do të flasim për një libër një libër shumë interesant, i cili vjen nga Miguel Torga, është autori, e siel për ledzuesin shqiptar, është botuese pegi dhe skandal. Nuk e di se qëfar që do të thot skandal në këtë rast për shtopin botuese pegi, por ndërkohë për të folur për këtë libër i cili është një përmledhje të regimesh pa. me personaj shkafshët. Ne do të flasim në studio pikërisht edhe njerë kërë redaktori ashtë të pisë botu e se pegi, Aida Baro. Mirë interesant. Rrallë kemi ardhur për të folur për tregime, në përgjithësi vim po. për romane, uh, por duket se ka një feel uh, që i lidh gjitha këto tregime me njëra tjetrën. Patjetër që pa po. Së pari unë do doja të flisja mm uh edhe -huh. për skandalin që pa. e, hapën bisedën, uh -huh. është një projekt i ri që ne e fillojmë pikërisht me këtë titull. Aha. Uh -huh. Dhe do të përmbledh të gjithë titujt janë në rreth 10 tituj, të cilët do të përmbledhin autorë dhe libra dhe tematikat që përfshin thyrjen e tabuve, thyrjen e rregullave, thyrjen uh -huh në e regullave, ose të thyrën e atyre tabuve që për një kohë shumë të gjatë kanë vendosur dhe kanë përcaktuar regullat shëqërore. Por, ndërkohë, këto thyrërje tabush në një farë mënyre kanë emancipuar shëqërin. Dhe do jenë titu nga më të ndryshëm, kanë qënë të ndaluar për kohën kur janë botuar, temi. Oh. Ndërko që thotë më janë shumë të mirë pritur edhe nga publiku i gjërë edhe në vëndet ku janë, ku janë botuar, mm -hmm. do të vijë Alberto Moravia me jetën e brëndshme shpirtrore, do të jetë Edna O'Brien, në një autore anglezër shumë e famshme, Frank O'Connor, dhe shumë të tjerë që janë, do të thujem, mm -hmm. do përpishemi, do më thënë të thujem dhe ne disa ta buqoftë nga ana e, e, e klisheve shëqërore, mm -hmm. por edhe për të siel atë mancipim që vjenë për mjetë letër Në këtë kuadrë vjenë edhe kafshët i Miguel Torgës. Ne kemi përgatitur një insert, i cili nga bënë një prezentim një përmledje të libri, të shojmë dhe këthejmi me Aida Një univers i si skicuar në 14 regjime, ku njerëz e kafsh bashkëndajnë karakteristikat dhe peripetësit e jetës, duke ngritur pyetje thelbësore në bishoqërin dhe vetë eksistencen. Kafshët është libri i autorit klasik portugez Miguel Torgaj, botuar për her të par në vitin 1920, duke ardhur sërish me një botim të ri për lezuasin shqiptar. Në këtë libër një riu është një kafshës, mes shumë të tjerash dhe nuk zë një vënd të privilegjuar në kryim se cili nga tregimet ka një personaj, një kafsh të humanizuar apo një njeri që ështuaj se kafsh dhe të gjithë jetojë në luft me natyren, zotin apo veten. Të ndryshon me styre këto bishëza, kafsh e njerës e janë të gjitha në të njëtën bark të noes, në luftën e përbashkët për jetën e lirin. Ky liber i përkthyr për ledzuesin shqiptar nga Suadela Baldiu, qëllë si pare në një koleksionit të rritë konceptuar nga botimet Pegi, koleksionit Skandal një projekt gjatë të cili do të vim për leduesit libra dhe autor që janë dënuar nga shoqëria në kohën kur janë botuar, por që kanë thyër tabu dhe kanë sjele emancipimin një përmbledhje shumë e shkurtër, po, sigurisht libri duhet lexuar, po interesant është pse kafshët është pjesë e këtij projekti Skandal. Pra Skandal nuk ka mm -hmm. më, nuk ka stop. Pikërisht, është gjëja më e tmerrshme që mund të ndonë mm -hmm. shoqërisë, do thonë mm -hmm. Në fakt vetë Miguel Torga është një nga ata autor portugez që vjen për herë të parë në gjuhën shqipe dhe duhet thënë që uh, ne po përpiqemi të sjellim autorë që në vende të tjera janë shumë të njohur apo janë klasik, ky është një klasik i letërsisë portugeze, por që tek ne janë thuajse janë dhe pothuese të panjohur. Dhe Miguel Torga, uh, i cili është një pseudonim në fakt, mm -hmm. a i ka zjedhur emrin Miguel për hirë të servantesit edhe të mm -hmm. uh, unamunos, dhe dy shkrimtar shumë të njohur tashmë, por uh, dhe në bjëmrin Torga sepse nga, vjen nga shqopa uh, et, në cilën një, një bim që a ishte shumë i lidhur, sepse i kishte rënjët të toka dhe të gjithë letërsia i që bënë uh, Miguel Torga është e lidhur me njeriun, me tokën, me natyrën dhe është, uh, po të shikosh dhe me thënë edhe në të që a i ka shkruar, në këto 14 tregime, regjime nëzirë një, uh, një, një pakt existencial të njeriut apo të kafshës me instiktet bazë të tyre pra kafshëa dhe njeriun në fund të fundit nuk i ndan asgjë po thua se se ne... Uh, pretendojmë që kemi një qënje më të lartë se sa kafshët, pretendojmë që kemi mëndje në cila na, na bën të, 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 të mendojmë, të superior, Super. ndërkohë që në fund të fundit po të shohësh dhe të regimet që janë të personu, personifikuara në përmjet kafshëve, në jemi, jemi në njerëzit. Me të gjitha vese tona. Sjeli tona brengjaj shumë. Sjeli tona janë të ka bazike, mm -hmm. sa do që teknologjia dhe të alezo shtani në 2021, në është një libër i shkruar në 1920-ën, duket sikur kur në njerëzit, pavarësisht teknologjis, pavarësisht zhvillimit, mm -hmm bazën, thelbin, veset, virtytet, i kemi po njësoj. Mm -hmm. Nuk ndryshojmë as, as fare nga, nga kafshët. Dhe aty kemi sijeldje në një njëriu, ose më sakt, të një kafshe, mm -hmm. si që është një gjelë që mburët gjatë gjithë kohës, apo të një maqoku që gjenë rehatin edhe nuk i largohet asaj zonës së konfortit, që është tashmë ka marë emrin e njohur, por kërkon dhe thënë atë rehatin që shkon për kunder instiktit të vetë prej gjuetari në fund të mm -hmm. fundit, apo jezuin që është një qënje poash e, e, e mrekullushme dhe e mirë dhe e mbarë dhe personifikon si një fmi në fund të fundit, i cili në asijen dhe në shikon, dhe e shikon botën me një qilëtërsi dhe me një uh, naivitet, ka ishte jashtë zakonshëm, sa thua nuk ka mundësidë, më thonë që të egzistohet diçka mm -hmm. e tjilë, dhe po ashtu është edhe një... Uh, një nga të regjimet më të bukra që është aty Vicente, uh, i cili ngre kërkruje kundër zotit. I cili ngre kërkruje kundër zotit. Pra në atë barkën e famsh të noes, është një kafsh që uh, nuk pranon të marri përsi për, si për mëkatet e njerëzve, sepse në fund të fundit për mbytja e madhe ndodhi për shkak të mëkateve të njerëzve, dhe ndërko undërkutua barka e noes por kafshët se duhet të dënohen, dhe a ingre kërye pra në gjitha të regime, dhe më thënë shohim një, një fil lidhës të këtyre veseve dhe të mirave dhe vërtyteve që kanë kafshët, por që tashmë transpozohen të këtë këtë janë Ja, disa ja të regime pra, që vinë se cilin ban titullin e personajet po, kërësor. Perso Shë, që është një gjithmonë një kafshë. Kafsh. Përzgjedhur dhe që bën një figurë. Një po, njëri, njëri, po njëri, është një tregim Madalena njëri. që është shumë i bukur, mm -hmm. që personifikon pikërisht rolin e Madalenës që është në, në Bibël që është e e ajo gruaja që nuk shihet me sy të mirë, një grua e papastër nuk është si e, e papërlyera mari, mm -hmm. uh, por që në këtë rast ajna të regon instiktin e mbjetesës asaj gruaje, e cila për të mosu përfolur në, në fshatin e saj, uh, lind një fëmi të vdekur dhe varos me duart e saj. Duket sikur uh, është një makabritet në fakt, por është një instikt kafshëror, që ne në ashoqëron në qëfar dolojve primi. Mmë, -hmm. mes gjithë këtyre tregimeve, cili uh, është i preferuari yt, nëse do të mund ta veçoje? Madalena, Madalena? Madalena dhe Vicente. Mm -hmm. Jan dy nga tregimet që më kanë më kanë, sidomos Madalena më ka prekur jashtëzakonisht shumë sepse e para uh, fakti që një grua uh, thjesht sepse përse dëshiron një burë për flitet në fshat, dhe kjo është gjëja më e zakonshme që ndodhë edhe në, në, në mjedistin tonë apo në, në aktualitetin shqiptar. Nga nga tjetër është forca e kësaj gruaje të jash zakonsh, një forcë një bish, do thosha, që përpishet me mishë me shpirt edhe ta arruaj këtë fmi, por në momentin që a i fmi i lindi vdekur, atëra ajo e humbet natyren, pra nuk është më ajo natyra e brisht e gruas, ajo natyra e but, ajo shëndërohet krejtësisht, dhe ti shikon një person që tashmë nuk është më ajo madalena e biblës e cila u likokën para jezuit edhe i lao këmbët me flokët e saj, por është e shëndëruar totalisht, është e përçudnuar në qënjën e saj si njëri, por me instiktet kafshërore. Pra tashmë ajo nuk është më ajo e... e më ndjek thjelë ta që mendojmë ne. Shumë interesantë. Janë të regjime shumë të bukura që mund të ledzojnë edhe si fabula, mm -hmm. por janë eksistencialiste në të thekë. Bukur, kështë që edhe njerë kafshët nga Mingel Torga, besoj gjemë në librari, ku do të, të shpërndarë për gjitha ta që duan ta marin edhe ta ledzojnë. Të falin dhe shumë a që ishe së të studi dhe e gjithmonë në nëmi pritur me titut interesantë që shpia botu pegi siel në programin të dhe në përgjësi për ledzojnë